Miqtë mi, mirë dita dhe mirë se erdhë në transmitimin ton të drejt për drejt, edhe këtë të hënë të 13 nëntori do t'jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur, për gjatë minutazhit ton do t'flasim pikërisht për historinë që është bërë virale në TikTok, historia e familjes Taku nga Vaqari për shkak të kushteve të vështira ekonomike dhe për shkak të këtyre kushteve ato dhunohen dhe bullizohen. Për më shumë, ju ndjek materiali përgatitur nga kolegja ime Anila Kmataj dhe rikthehemi me protagonistët kryesor të kësaj historie. Historia që do të trajtohet ditën e sotme ka zënafillën vite më parë. Ka qenë një zonjë e cila ka telefonuar redaksinë e emisionit me zemër të hapur dhe ka kërkuar ndihmë për një familje prej tre antarësh, të cilët i kishte fqinjë. Gruaja rrëfen se familja ka problemet theksuara të shëndetit mendor. Madje çifti në fjalë ka një vajzë 14 vjeçe, e cila bullizohet dhe shahet në shkollë nga shokët dhe bashkëmoshatarët e saj. Ajo që është më e rëndë është fakti se për shkak të kushteve ekstreme të varfërisë, bashorti ushtron dhunë ndaj bashortes. Madje ata si familje nuk trajtohen as me medikamente dhe as me kemp. Të ardhurat në këtë familje janë vetëm 40.000 lekë të vjetra. Për më shumë detaje rreth kësaj historie, ju ftoj të ndiqni emisionin. Çfarë fshihet pas kësaj historie, sepse krye familjari dy javë më parë në fakt është dënuar për dhunë në familje, tashmë është ndaluar dhe arrestuar nga policia, ndërkohë që 48 vjeçaria zonja Violeta Taku është me mua në studio për të folur për kushtet social-ekonomike në banesën e saj dhe pse dhunohet vazhdimisht nga ana e bashkëshortit, por njëkohësisht do të flasim për një problematik akoma edhe më të rëndë sesa dhuna për bullizimin e 14 vjeçares, e cila është vajza e çiftit në fjalë, por edhe çfarë fshihet pas disa kërcënimeve që vinë në familjen e 14 vjeçares, por njëkohësisht edhe të rrethit të tyre familjar edhe shoqëror. Flasim pikërisht sepse këtë 14 vjeçare dikush e kontakton në rrjetin social dhe më pas ky e kërcënon. Flasim për një djalë dhe duan marr masat më njëherë për 14 vjeçarin të mos bullizohet dhe të mos dhunoj më pas në familje nënën apo edhe babain. Babai siç u thash dy javë më parë, është denoncuar nga fqinjët, është ndaluar dhe arrestuar nga policia për shkak të dhunës në familje. 48 vjeçaria me prapambetje mendore, në fakt nuk ka asnjë klasë shkollë. Zonja Violeta Taku, përshëndetje zonja Violeta, mirë se erdhe. Je shoqëruar ditën e sotme nga babai yt, nga zoti Shaban Hyka. Zoti Shaban, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Do flasim pas pak për historinë e njërës prej vajzave, se ti je 77 vjeç, je babai i tre vajzave. Por veçanërisht do flasim për Violetën, historia Violetës është bërë shumë virale në rrjetin social TikTok, në kushtet ekonomike në Vaqar në cilat ato jetojnë, por her pas here ndër vite, mua për Violetën dhe për familjen e Violetës më vijnë shpesh herë denoncime, denoncime të cilat nuk finalizohen dhe u finalizuan sot. Pra të kam ty dhe Violetën ditën e sotme në këtë studio. Përballë jush do të jetë avokati zoti Ndue Pietra, përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Ju vini nga shoqata e avokatëve antikorrupsion dhe detektive privat, përshëndetje edhe një herë. Në kraun tënd, Eksena Qirici, psikologja jone e përhershme, përshëndetje Eksen, mirë se erdhe. Atëherë, zoti Shaban, do të flasim pak për kushtet e vështira në të cilat jeton vajza, dhëndri dhe mbesa. Ju deri në një farë kohe e keni mbajtur për shkak të prapambetjes që Violeta ka, e keni mbajtur në shtëpi dhe vendosët që përpara 14 apo 15 viteve ju ta martonit me personin në fjalë, apo jo? Nuk e di pse e morët këtë vendim, sepse ato sollën në jetë edhe një vajzë. Pa nuk ka papire kinë me të herë këj, qem regull dhe ardhjë të ardhjë herë këj. Do me thënë, mërtem një kime në atë kohë? Pinte ilaçën atë kohë? Jam hiq. Kur ishte tek ju? Hiq, hiq. Kush, ngoca? Violeta, flasim për vajzën tënde, jo për besën. Merte. Merte, dhe ishte i qetë? E qetë. Po pse vendose ta martoje, në këto kushte në cilat Violeta është? Hajtë mua, nej, nuk ishim regull këj burë i kësa, nuk ishim gjenje. Dhe mendove të bëje bashkë dy persona me aftësi të kufizuar, po nuk e mendove ndo njëherë, zoti Shaban, që dy persona me aftësi të kufizuar, do sillin në një trashëgimtar, të cilët vuajnë nga shëndeti mendore? Për dishim për nuk pacient para, kështu u bon, me më këtë prapë herë, bon, të herë kje të u bon, e rritë të sa herë më shpite.
Kur e kuptove ti si baba, se është edhimshme të flasësh për vajzën e cila vua nga shëndeti mendor, është e paaftë për ta mbrojtur veten e saj, dhe ti thua disa herë dhëndri e dhunonte. Derisa është lajmëruar policia për para 2 javësh, ndaluar dhe arrestuar personin fjalë tani. Dhe ai e dhunon sepse nuk e ka veten e tij në kontroll, por dhuna nuk justifikohet dhe ai do marrë dënimin që meriton. Zoti Shaban, ti si baba, kur e mësove faktin që dhëndri ta dhunonte vajzën? Pașul meu nu nu ghișe bine, mă vedeam, tu ai rafa, tu ai șoun, mă sunt 4-5 vieți. 4-5 vite, ata që ndruan normalisht. Qen mirë, më sa më filloj du. Po pse e dhunonte? Po e shoh, është i thotë aki, vjen te shtëpi. Është i alkoolizuar ai? Vjen te shtëpi, u bën te garrom këtu. Po kishte gjon në shtëpi. Nuk si të gjon rrezik kështu. Nga do më thënë, nga gjendja ekonomike, thua Violeta? Nga gjendja ekonomike, më përsa që s'kishim si të bojtë. A i nuk punonte? Ja, ja, hiqë, ja, me bojtë. Merë invaliditet? Ja, ja, hiqë. Ja, nuk merë. Nga se buan, duke ditur që Violeta ka prapa mbeti mendore, nuk ka shkuar asë njerë në shkollë, e tjerë tjerë nuk ka asë një klasë shkollë, dhe për këtë mua më vjen keqë, më të ma thua shë, Zoti Shaban, a i nga se buan, merë kemp? Ja, s'merë kemp, jo. Nuk merë të kemp. Po me qëfar të ardhura shqiton të vajza jota? A të përra të vjetës të aplikat? Një të 20.000 lek. 20.000 lek asistent sociali? Me të të idhonë rëp një lek, të vetë, të idhonë një mëshëm. Unë ka majtë ma shumë këtë. Ja, ja, i bon nga makinë, a përplatë makinë për 2 vjetë shumë. E ka përplasur edhe makina për arsullet. Mi theu, kom, mi theu, gjitha. Violeta, a i është i alkoholizuar pi alkohol? Degradon nga alkoholi? Të dhunon kur është i alkoholizuar, kur pinë të dhunon? Pa, pra, pa, se kur shpi e më mrejnë, kur shpi e më mrejnë. Po ku i gjenë parat për të pirë, Zotë Shaban? Pa, shka në një jabën, se këj pëna në një ke mrejnë. Punon për të punuar? Shka pëna, pas ta një varë, një gjonë, kështë pas ta jabën dërëpë në një. Se a shohën, se në jabën të kushtin dhjimë. Mundo të punoj, dhe ato para që... I meri pi. I meri edhe i pinë. I më gjusi që zhjo. Nuk qonë asni të ardhur në shpi? Ja, ja, sa si gjohi që. Shka gjithë të kapi ke përdi. Herën e fundit, sepse aji është pasekurave tani, kush e ka denoncuar? Denoncu? Vetë, vetë. Unë vetë. Ju vetë? Kje vetë. More policinë në telefon? Po, nërë për të tijem. Po? Së shera e parën që mua më vinë denoncime për familjen tuaj? Shpesher aji të ka dhunuar dhe herë të tjera dhe shpesher më vinë këto denoncime? Po, për gjahëm, i vinë dhe keqëm, ose... Unë në gjë, se pa vjen e një. Tani, burri të dhunon vetëm ty Violeta apo edhe vajzën, se ke edhe një vajzë adoleshente? Edhe vajzën e ka dhunuar. Qëtë gjenjë, poqë, se i hëjë gjithë pjata, goda, gjithë. Po komunitetin e zonës? Êshtë i rrezikshëm për banorët e zonës? Për bazhurë në atë, po... Banorët të... Në me karare hatë në e lagje të që ka në të shkullë. Banorët të zonë nuk të njoj... I vjen keq gjithë banorëve të këtij tuaj. I vjen keq të gjithë banorëve të zonës. A është i rrezikshëm ai për ata? Grindet me ata? Se më duhet të lidhem me një zonjë e cila ka për denoncimin e para. Si? Më rrëp nuk pëllatë, përshu. Me njërzit ja shpis nuk bëm fjallë. Me ju, Zotë Shaban, jeni munduar ta të komunikoni me dhëndrin? Plasë, më të i thonë ta mështë. Qëfar i thua? Me shpira kive, mas të bakë të... A i ma partë. Të dëgjon? Jo. Bënë më keqë? Ma keqë, ma keqë. Ka familje dhëndri? Ka prinder, ka motra, ka vlezër? Kush? E jo? Dhëndri, po. Ka vlezën, për në ata është janë. Katë më katë. Për tani, është edhe mbesa 14 vjeçë e cila dhunohet. Vetë mbesa, nuk e ka denoncuar dhunën e babajt? Pse duhet ta denonconte në këto kushte Violeta bashkëshortin? Të dyja e kanë denoncuar. Të dyja e kanë denoncuar. Por vajza 14 vjeçë vuan edhe bullizmin në shkollë për shkak të varfërisë në cilën këto ndodhen. Kodi kem dosh nuk shkon më afër se për sa gjosh gjeni dobë kanë më keni thonë shoqjet e vet. Thotë kjo. Thotë kjo shkon i thonë shoqjet. Pra, vajza shkon me hope në shkollë. Herë shkon, herë nuk shkon. Herë shkon. Ani thon gjajë hem gjeni dobë. E shajnë gotë të shabë. E shajnë, vazhdimisht. E vuan, Zoti Shaban, vajza këtë? E vuan? Po, mbesa, e vuan këtë gjë? Sa është shprehur me ty si gjysh? Që shoqet më shajnë, më bullizojnë? Kja është hëngja, është hëngja. Në më hëngjë. A keni shkuar për të folur në shkollën e vajzës? Po, kemë shkuar, kja ka shkuar, kja që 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 këtë. Mësuset e më hojnë, nërkoj që vajza ndjehet e bullizuar. Po, nuk ka gjohë, për këtë shkaka, bëhet agresive vajza me ju?
Bëhet nga një herë. I përdor vajza rritet sociale? Po, më rëzitët ka jërë kështon. Nga më gjithjes, nuk se vë gjëmë të rëzik kështon. Regës, nuk se vë kështon. Shpi, një më thotë, s'kam lëkë thotë, më shku më thotë, më shkallë, thotë, thotë, thotë. Nuk ka asë të gjithë. I sen që mërë fëgoni, pa lekë mërë, pa lekë. Së tjere të mërë lekë, kësa gotë sa rrëmë. Pra fëgoni që i mërë nga fshatë i drejtë shkollës? Nuk i mërë lekë. Nuk i mërë asë një lojtë ardhurë. Gjithve ju mërë vetëm vajzës. Pa, sa që mërë, sa dinë që të gjenë e kaqë. Sa ko kanë që jetojnë me 20.000 lekë të vjetra? Ka shumë nga. Ka, ka. Po kemë pëse nuk mërë? Digur kur ka qenë në shpinë tënde, pa u martuar, mërë të kemë për Zotë Shabat? Ja, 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 i që. Nuk ka marë kur asë njëherë kemë? Vedëm atë stajnë 20.000 lekë. Gjithë jetën me 20.000 lekë të vjetra? Pa, pa, njështu. Jamë në rëpë, përsa shohëm gjenë në dopë. Pra, jetojnë me lëmoshën e të tjerëve, me mendimat e të tjerëve? Në mjetë tjerë, që të dhonë. Ju japin gomëshit? Pa, kush ka i 5.000 lekë, kush ka i 10.000 lekë, sa shohëm i su. E jamë një tre lakët, i këne thonë që më se jepët, i se e i perë ki. Ja japin gjithmonë Violetës dhe nuk ja japin kurë. Ba, bra, i japin saj, mësaj, i japin saj. Zoti Shaban, andalojmë pak të këngjarja e fundit, qëfar ka ndodhur për para dy javësh? Teksa vajza dhe mbesa kanë telefonuar policinë. Ai ka qenë i alkoolizuar, ka vajtur në shtëpi dhe i ka rrahur të dyja. Po. I ka dhunuar, çfarë ndodhi Violeta? Kështu më. Ja disi që ka qenë. Më dava juaj po kështu ajo për të tjerë drejt. Po. Më fot më. Pse pse u grindët herën e fundit? E mban mend? Po, më shumë. Ai do si të trazi kështu shtëpinë më ne. Thot nuk se vëzë bidës ju nga jetë të bidës ju mërejnë. Të kërkon të para për të pirë alkohol? Pa, i kërka, i kërka. Të kërkon të para gjithmonë? Jo, no, jo, i bin lekt rrugës, në i thot sa bjerë lekt. U ke morë lekt. A që i degraduar nga alkoholi është, sa që para që ndoshta mund të fitoj nga ndonjë punë? Pa, pa, pa. I bin rrugës edhe i thot të Violetës më jep lekat. Për këtë u zut herën e fundit, për këtë gjë u zut. Kërkon të parat, cilat i kishtë humbur. Nuk i mban të mund të Violeta ku i kishtë humbur parat? Nuk i mban të mund. Nuk i mban të mund. Nuk i mban të mund. Ka policia sa herë, bim në disë gjatës. Në disë gjatës bje dhe shtrejnë. E ka policia që më... Pra, bje edhe në gjëndje të fikti në rrugë. Pa, pa, pa. Dhe erë pas herë e gjenë policia dhe rikëte në banesë. Pa, pa. Ose e qonë në spital. A qënë spital e bim, shpi, hajtë, mes në otë, më dëmëlejtë, mje, hajtë, A është dënuar më parë për dhunë në familje? Është hera parë që ndalohet dhe arrestohet? Hera parë. Hera parë. I thëshmë në kësaj. Denoncojët. Denoncojët me më kështë. Se peqamet, kësaj bëjnë dhe keqë. Honë që do nëse, dhe se atë punë që e hu e pjemë dhe në gjithë. Besoj se iniciatorja kësaj radhe ka qëmë vajza për ta denoncuar baba. Përveç që te i dhunon dhe vajzën, po vajzën pëse e dhunon? Ty të kërkon para, pra ndaj dhunon, po vajzën pëse e dhunon? Po, vajzën të dhunon, pëse s'kam shkollë, nuk shkollë, Vajzën e dhunon pëse nuk shkon në shkollë. Sa interesuar është shkolla e vajzës që ditët kur vajza mungon, ato të vinë dhe diskutojnë me vajzën, çfarë problemi ka? Vajza diskuton me psikologin e shkollës? Po. Çfarë i thot psikologja e shkollës vajzës? Nuk më pranë sojët, se e përkëso më rinë sojët lëgjë. Po i jetë një ndimë psikologja e shkollës? Po, në në pranë më shimë ma. Jo, vajza s'ka nevojë vetëm për ushqime. Psikologja e shkollës duhet të flasim me shokët që e bullizojnë. Pa i gëndon me shkeska, e plashke gjonë, tota gjonë. E, ja, një me mësu të ropë për ka i herë. I morën, që i morën, një dhonë. Pra, ka një mësuset mirë e cila edhe i ble roba. E, më morën. I roba i mësusi, ja. A ma pa, përshka, pra, mësusi, ja. Mësuset e shkeri janë të mirë, janë të legjë, që janë plasëm, hajnë me shko, hajnë një knipë. Ne do flasim pak për institucionet ku ju keni trokitur dhe nuk ju kanë dhënë ndihmë. Por do ndalojmë edhe çfarë fshihet në përdorimin e rrjeteve sociale të vajzës. Do t'i themi të gjitha këto vetëm pas pak sepse është momenti të ndjekim një hapësirë të shkurtë publicitare dhe rikthehemi me këtë ngjarje të trish. Në pas hapësirës së parë publicitare jemi drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Në lidhje telefonike kam një banore të vendit ku ju jetoni dhe ndërkohë përpara se zonja të më flasi
sepse her pas here thash edhe një herë, më vin denoncime për familjen tuaj dhe është finalizuar pas kaq vitesh, edhe pse ditët e fundit është bërë shumë virale në TikTok historia dhe varfëria, por edhe dhuna në këtë familje. Mund të më thuash pak në lidhje me vajzën, është përdoruese e rrjeteve sociale vajza? Sepse dikush, si pas informacioneve që unë kam, i ka shkruar vajzës, pa marrëse ajo së fundmi ka bërë blok ti personi. Me kë shkruan te vajza për para disa kohësh? Me një djali i cili sa vjeç është? 23 vjeç. 23 vjeç. Çfarë kërkon te ky 23 vjeçar nga një 14 vjeçare? Do të më morë, por anë kjo më lloj të më morë. Ta merrte 23 vjeçari 14 vjeçarin për çfarë? Për nuse? Po. O, ne lëgani, rrojnë lëgani. Ndërkohë që vajza i ka bërë blok tani. Po, vajza. Okej. Kam në lidhje dhe shikoj në fang të zonjën, e cila është në transmetim të drejtë për drejtë. Nuk e di a është dëgjuar ajo çfarë ka diskutuar vajza, por nëna e saj është shumë e shqetësuar në lidhje me 14 vjeçarin dhe me personin që i ka shkruar. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje. Në radhë të parë falenderoj që ke denoncuar këtë rast dhe ke bërë publik. Her pas here, në fakt, historia e kësaj familje është shkruar në redaksinë e emisionit Me Zemër të Hapur, por nuk e di pse të rriqeshin dhe është finalizuar ditën e sotme. Tani, kjo zonjë ka një shqetësim për vajzën. Dhe ju, si banor të zonës, se çfarë ka ndodhur brenda asaj familje, nuk mbani asnjë lloj përgjegjësie. Dakord? Zonjë? Nëna është e shqetësuar në lidhje me vajzën dhe përdorimin e rrjeteve sociale. Kjo është një punë që na takon ne dhe duhet ta marrim përsipër. Këtu është gjyshi, është edhe nëna. Tani, në lidhje me këtë familjen dhe kushtet në cilat ato janë, mund ma tregosh diçka më tepër? Jemi live, zonjë? Okej. Okay. Po? Okej. Okay. Atëherë, problemi i familjes, se kjo është në kushte shumë të njerëzore. Për sa vitesh ka në këtë kushte kjo familje? Kjo familje në radhë parë nuk ka një shtëpi që nuk mund t'i themi shtëpi. Është një dhomë e pabanueshme që komplet shiu bie brenda. Ja, na ndihmon edhe regjia duke paraqitur këto pamje, po? Po. Dhe nuk ka as tualet, as një dush për shtëpi. Do të thonë është në kushte shumë mizerabe. Po. Dhe me thonë të drejtën ne kemi ngritur zyrin shumë herë, por vetëm një 40.000 lek asistent, ndihmë sociale me kjo familje. Po. Që do të thotë 40.000 lek që nuk është asnjë gjë. Kuptohet? Po. Dhe do të thotë diçka në lidhje me vajzën, tani ne nuk i dimë me detaje se çfarë problemi ka vajza. Jo, nuk e pyeta për vajzën, sepse vajza në këtë studio, në fakt zonë ju jeni banore e zonës ku jeton kjo familje, shfaq në wallin qendror regjia të gjitha pamjet që na vijnë pikërisht nga mjerimi i kësaj familje, si rezultati i këtij mjerimi bullizohet në shkollë një 14 vjeçare, por ndërkohë për shkak të kësaj varfërie dhe pamundësisë për t'ia dalë mban, kryefamiliari dhunon 48 vjeçaren. Vetëm 2 javë më parë është denoncuar nga bashortja dhe nga vajza, kryefamiliari dhe është ndaluar dhe arrestuar nga policia. Zoj, më mirë kuptoj, për në këtë studio është nëna dhe gjyshi 14 vjeçares, të cilët kanë një shqetësim, sepse vajza e tyre ko më parë ka shkruar me një person 23 vjeç. Kështu që është një pyetje që as nuk ju takon. Doja të ndërprisja pak, zonë, po. Nëse më kupton, vajza nuk ka shkuar me asë tën, sepse ti të kona aftësine nënës, që nëna nuk është në të loj, do të tonë, që ti kuptoj qëra të tërës, sepse vajza nuk ka shkuar me një reportisht, vajza nuk e di se problemi ka që të shkon shkollë, nuk e di. Pra, vajza nuk shkon në shkollë, thot gjyshi, por thot edhe nëna, për shkak të bullizimit që i bëjnë. Po, nuk është problemi se e ka nga të mu dikush. Të lutem, nuk flasim se vajza, zonjë, do më dëgjosh apo jo, nuk flasim se vajza nuk shkon në shkollë sepse e ka nga të muar dikush. Ama, ky person i ka shkruar në rrjetet sociale dhe ka afruar një martes vajzës. Unë nuk e di se sa në DNI jeni ju dhe pse po e mbroni ju këtë person. Jo, unë nuk e di, unë nuk jam në DNI. Po mi pra, ju nuk jeni në DNI, por të lutem, është një çështje që po e diskutoj me nënën e vajzës. Nuk e di, se sa e di vajza, ajo nëna vetë unë nuk e di, unë nuk jam në DNI të këti mua. Pra, nëna thot, 23 vjeçar, i ka shkruar vajzës time 14 vjeçare dhe i ka kërkuar dorën për martes. Vajza kohët e fundit i ka bërë blok këti personin mbas i ka komunikuar disa kohë. Nuk duat flas me ju, se ju jeni jashtë kësaj familje.
Dhe nuk mbani përgjegjësi për këtë gjë. Të lutem, do më dëgjosh pak? Po. Lutem. Unë nuk e di fare këtë lloj procedure. Okay. Ajo thjesht aty ka ardhur thjesht për të ndihmuar sepse është në gjendje dobët ekonomike. Nuk ka lidhje fare me këtë çështje, unë nuk e di. Se çfarë diskuton ajo aty, unë nuk e di. Është edhe gjysh i vajzës, ë? Është edhe babai i Violetës. Kështu që të lutem, ata e kanë këtë shqetësim. Që vajza e tyre her pas here bëhet agresive, vajza e tyre nuk shkon në shkollë për shkak të bullizimit, vajzës së tyre i shkruajnë në rrjetet sociale. Kështu që këto tema ne duhet i diskutojmë, zonjë. Unë nuk e di me detaje, nuk i futem këtyre çështjeve të thella, sepse vajza është atyre. Po. Unë nëse di, di të them vetëm kaq që ajo është e gjendje dobët ekonomike. Gjërat e tjera unë nuk di. Nuk di. Si, jo. Mua më thanë që banorët e zonës dhe një ndërto mund t'jeni edhe ju, i ka ndihmuar këtë familje qoftë me para, qoftë edhe me ushqime. Jeni ju një ndër këto banorë që... Si? Po vetëm unë, edhe komshit e kanë ndihmuar. Edhe komshit e kanë ndihmuar me... Sa herë keni parë ju zonë që bashkëshorti e ka dhunuar Violetën? Tani, bashkëshorti nëse e ka dhunuar, me thonë drejtën, vjen si pasojë e gjendjes dobët ekonomike. Po? Për të është dhunuar në lagje. A i në lagje të tjelet mje me lagjen, po? A i vetëm në familjen e ti, se të nga që është pa punë, po? E pa pasje të tonë dherja ty. Tonë, ajo dhije. Erën e fundit që e ka dhunuar, ju keni, e keni ditur këtë si fakt që dhunoheshin si Violeta dhe Vajza? Jo vetëm unë, për edhe lagja e ka parë, kupton, edhe për momentin ai qetësohet, po problemi është se ka në ajo që nuk ka. E pa pasme të son dhe nga gjendje që... Vetëm dhuna nuk ka asnjë lloj justifikimi, zonjë, se kemi vetëm Violetën 48 vjeçë edhe një 14 vjeçë që dhunohet. Që ke tani... edhe njëherë, unë nëse të përgjigja më shumë për pjesën e gjendjes ekonomike. Po pra, pikërisht. Pjesën tjetër, ajo është me urdhë mbrojtje. Okej, jo, është me urdhë mbrojtje. Pa dyshim dhe do flasin të ftuarit tanë, por doja të dija komuniteti i zonës që e kam ditur që kjo grua dhunohej. Dhe mos reagimi i komunës apo i njësisë administrative, këtu doja të ndaloja, zonjë. Në qoftë se kanë marrë denoncime në njësi administrative dhe nuk ka vepruar deri përpara dy javësh kur Violeta dhe Vajza e kanë denoncuar kryefamiliarin. Sepse të paktën Violeta dhe babai i saj në këtë studio më kanë deklaruar që her pas here ai degradonte nga pia dhe ka qenë policia që e merrte në gjendje të fikti, e çonte në spital dhe e sillte në banesë. Tani, zone gazetare, me thonë të drejtën, një persona që kohën dhe nga gjëndja e apsis kufizuar nga... Kuptoni. Ata nuk marrin kemp, thoni ju? Jo, absolutisht, nuk marrin asë një loj kempi. Po? Jo, nuk marrin. Nuk marrin asë një loj kempi. Pikërisht, unë prandaj të përgjigja në telefon, më tepër për pjesën që ato duan një ndihmë nga shteti edhe kaq. Për pjesën tjetër, unë nuk... Jo, natyrisht ju jeni e jashtme dhe nuk dini absolutisht, ama nëna dhe gjyshi kanë të drejtë të deklarojnë në këtë studio edhe një shqetësim tjetër. Që nga ky problemi varfërisë të mos shkojmë në një problem tjetër, më të rëndë dhe të vim në këtë studio pastaj dhe të flasim për ngjarje më të rënda. Gjithsesi unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për ditë. Faleminderit. Faleminderit juve. Eksena, kjo është gjendja. Sigurisht edhe ka një lloj frike kur flasim edhe për është më se për adoleshentët, sepse kur flasim për rëndësinë e shëndetit mendor është pikërisht kjo arsye që ne kërkojmë rëndësi të shëndetit mendor. Sepse personat që krijojnë, po themi, një marrëdhënie apo një martesë në kushtet e një shëndeti mendor i cili nuk është në vijën e duhur të zhvillimit, pikërisht krijohen natyra devijante, probleme sociale dhe në këtë rast kemi mendoj që është shumë e rëndësishme për të theksuar një fëmijë i cili do të vuaj pasojat qoftë në raport me shëndetin mendor, por qoftë në raport dhe me problematika të tjera. Sigurisht që në vazhdimësi theksojmë rëndësinë që martesat, të cilat kanë specifika shëndet mendor, jo vetëm që duhet të shihen, pra familje duhet të shohin që shëndetin mendor nuk kërkon martes. Shëndetin mendor ka nevojë për të kujdesur në format të tjera, sepse një partner i cili, po themi, ka një specifik tjetër, që deri më tani kuptohet ka të bëjë me alkoolin, nuk kuptohet se cila është specifika e zotërisë në raport me shëndetin mendor. Një person i alkoolizuar, një person me
Pra mbetje mendore apo specifikat natyrave tjetër sigurisht që do të kryejnë të tilla probleme, por vështirësia është tek fëmia. Dhe përgjithsisht këta fëmijë të cilët vijnë nga familje me specifikat shëndetit mendor, që nuk janë të mbrojtur, rrezikohen qoftë në raport me arsimimin, por rrezikohen edhe nga komuniteti që shfrytëzon pikërisht këtë pamundësi, pa aftësi, e shfrytëzon, po themi, për të ripërsëritur këtë lloj, po themi, fenomeni. Pra abuzimi, sepse mendoj që dyshimi më i madh është nëse do të abuzohet apo jo, duke qenë adoleshente, e pamundur të mbrohet qoftë nga familja, por edhe nga specifikat se si ka marrë ndoshta dhe zhvillimi i saj në një familje që kuptohet që është në kushtet më ekstreme të, po themi, të jetesës dhe të mbijetesës. Dhe ka nevojë që të merret, po themi, në mbikëqyrje, qoftë nga punonjësi për mbrojtjen e fëmijëve, që është në vaqar patjetër ka nevojë, sepse këto nuk janë, po themi, të nevojshme që ne diskutojmë rrezikshmërinë. Tashmë në kontekstin social, si specialisti kupton fare mirë që këta janë persona me rrezikshmëri të lartë për të abuzuar apo për të keqtrajtuar në forma të ndryshme. Dhe patjetër që merret në mbrojtje në të gjitha format, sidomos në kontekstin social, sepse ekonomik mendoj që duhet bërë më një herë dhe nuk arri dot të kuptoj se çfarë vështirësie mund të ketë patur për faktin që nuk kanë marrë mbrojtje ekonomike. Dhe kjo është e nevojshme për të theksuar që vështirësitë e shëndetit mendor nuk është zgjidhje martesa. Çështja për të minimizuar apo për të justifikuar dhunën, se edhe kjo është një mundësi që zotria nga kushtet ekonomike detyroi të konsumonte alkool, edhe jo se donte ta dhunonte Violetën, po kshu janë kushtet. Domethënë, ky është një lloj justifikimi që e dëgjojmë rëndomt. E kupton? Edhe një lloj frike për ta bërë publik rastin, edhe kur gjyshi dhe nëna një 14 vjeçare flasin për problemet e tyre të brendshme dhe çfarë i trëm këta, unë nuk e kuptoj edhe këtë mbrojtje që unë nuk e di se çfarë ndodh aty brenda, por nuk duhet të flitë në publik, sepse këtu jemi për të mbrojtur një 14 vjeçare dhe një zonjë të paaftë për të mbrojtur vetë, ëh. Patjetër. Sigurisht komuniteti ynë është një vështirë. Po, avokat. Mos e ndërpresim edhe psikologën. Duhet të zerojmë pak sepse ligji për dhunën në familje në momentin që doli mbas nenit 130 shkatroi gjitha familjet shqiptare, nuk i dha asnjë rezultat. Pra ligjvendësat ishin me mentalitet komunist të asaj kohe. Po. Dhe ku doli ligji, që doli që dhuna në familje, të gjitha këto denoncime u bën fillimisht dhe përsëri këta persona kanë shku në gjykatë e duke u lutur gjyqtarit, duke lutur prokurorit që aman dërman maliro burrin ose gruan me anën e tjetrit. Çfarë ndodhi? Pra, në gjitha këto veprime nuk ishin të matura mirë, sepse në këtë nen, letë heqin dorë sa donë gruja, vazhdojnë procedura, vazhdojnë automatikisht në gjykatë çështja. Por, nuk u dha asnjëherë që të ketë një paraprit. Në momentin, sa vetë janë dënu sot që kanë bërë kallëzimet rrenë ose deklarimet rrenë? Asnjë. Pra, duhej që të ishte parabarë, që prokuroria ta heton të çështjen gjithmonë kur bëhet fjalë dhunë familje. Sot dhunë familje, gjyqtari, prokurori, oficeri, shefi i komisariatit, asnjë nuk merren më. Në momentin që ka i denoncim, e ndërpret gjithçka, nuk bën hetim veç pa arrestime. Tani marrim tjetër. Po mos hetimi çon edhe në raste të manipuluara, siç kemi parë shpesh. Gjithë ajo, pra nuk i kanë gratë përdorin këtë dhunën në familje edhe për interesat e tyre. Nuk janë bë, ai kanë përdor sa herë. I kanë përdor disa herë. I kanë përdor disa herë me qindra herë, vetëm me qëllim që t'ikin te i dashur ose te dikush tjetër. Ato që ishin i fije të kamon as i thon. Dhe çka ka ndodhur? Në këto momente kur bën kallëzimin penal, duhet ta matesh mirë nëse do ta bësh atë kallëzim apo jo. Nëse vërtet je para këtu në kushteve dhunë psikologjike, sepse pjesa më e madhe sot është dhunë psikologjike, jo dhunë fizike. Po thonë që dhuna psikologjike ja do ta flas edhe me Eksenën, është më e rëndë se sa dhuna fizike. Është më e rëndë, po varet si e merr, se që në ditën që je martu, kjo dhunë psikologjike ka ekzistuar, dhunë. Pra ç'a bën të bërtet burri ose të bërtet gruaja? Pra ju bërtet fëmijëve, është mentaliteti, pra vin mandej gjëna këto ekonomike, që gjenia ekonomike, s'ka buk me hunger, edhe ti thu ç'a bën di bërtet? Ai buk s'ka, gjë s'ka dhe ç'a do bëjnë ai? Më thuaj mua, çfarë do të bëjnë? Asi gjën bot. Atëherë, edhe kjo zonja sot që është për mua nuk ka bën kallëzim penal. Dikush e ka shtyr për të bën kallëzim penal. Në kushtet e flagrancës ajo ka telefonuar. Jo, nuk ta jap 100% këtë pyetje sot dush se kështu funksionon. Ta pyesim pak edhe përfshim në debatet e Eksenën. Violeta, kur të dhunoi bashorti përpara 2 javësh,
ti thire në telefon policin? Po. Erdi me njëherë policia? Po, erdi drejt. Jo, jo, kush të orientoj? Kush të orientoj ty? Kush të tha merë policin? Asiro, vet. Sa. Vet? Je në këpëton policia vet numërën e. Ta kështë dhëmë policia disa herë vetë? Kanar sa herë policia, kanar shpisë sa herë. Disa herë ka qënë policia, i ka të rriqur për mëndjen. Qa da për nështë, i këtë policia? Ja, qa da për nështë, do të nështë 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 E ka të shkruar, e ka të shkruar. Mirë, e kemi të qartë, pra, avokat. Tani, tani. Provokimi tënd ju përgjigj me fakte, e ka të shkruar numrin e policisë. Dakor. Ka qenë policia që e gjente në rrugë, të shtrirë, në gjendje të fikte për shkak të alkoolizimit, e merrte çonte në spital deri këtë në shtëpi. A nuk kalodoi un tani që policia për të na e çet vetë çoi në burg? Sepse për ditë i nolte një gjë, pinte, urrëzonte, e merrne çojin në spital. Sa më çojin në spital? Po, sa më çojin në spital, policia ta heqi. Kishte dhënë një numër dhe i kishte thënë më telefononi kur ky të vi. Ta heqin çafet. Në fushët e flagrancës së shkapur. Sepse kjo gjë ka ndodhur gjithmonë, nuk ka ndodhur vetëm një herë. Ai është një person që shkonte pastrohte varrezat, thjesht i jepshin 1000 lek, 500 lek, i gomullon dhe pinte raki. Urrëzohej dhe pra policia ishte detyruar të merrte një mas për te. Cila mas? Po pse kishte marrë më përpara? Po gjithmonë i ka marrë të masa, thaja. Pra, ti thua që masat policia kësaj radhe nuk i ka marrë për të mbrojtur të miturën edhe nënën? Po jo, thjesht të heqi një havale vetes vet. A, të heqi një përgjegjësi të saj, thonë. Se këta prepo dhe po dilë që ashtu do bëjnë. Se që do bëjnë do? Ta janë në atë mënyrë. Në atë formë, janë nërtu, kanë linë. Ti thua në burg, ai nuk do rehabilitohet. Që do rehabilitohet, do pinë ma shumë, ma zënë tjetër. Edhe do i thotë pëse më qove në burg. Se kjo është e keqja. Do të kërkoj dhe logarje. Po do kërkoj mëse gjithë familjar, tani si menon të që një gru që e pa dit i burin, me lunej psikologikisht, hynin në burg. Kur dalin e familje, ka ma frute? Kotë pytje, pysim psikologën. A mund të ketë ma? Do shta në qofë se do rehabilitojmë autorët e dhunës, që kemi posë vazhdimisht në të studio. Cilja është rehabilitimi që mund të bëjnë ati që ka hynë burg? Po ma antë Po nuk ka dhunë dhuna psikologjike që pretendojnë. Tani mos e nga të dhunën psikologjike majet malit, majet fushës dhe në qytetet evropiane. Ata, ligji është ba për qytetet evropiane, aja është majet malit dhe i thu dhunë psikologjike. Tani, në këtë moment, aji që hynë burë, kur dalin për i burë, aji ma nuk ka familje, e ka humë dhe familjen. Ta pyesim pak psikologën, një dakord me fjalët e avokatit? Është rëndësi, prandaj thashë, vështirësia e shëndetit mendor, nuk duhen orientuar në raport me martesën. Zotëria tha, vajza kishte një specifik në raport me shëndet mendore dhe zotëria kishte një... Dhe përgjithsisht në këto marifete bëjmë në raport me... Pra, shëndeti mendor nuk orientohet, pra nëse personin nuk është ndjekur për një kohë të gjatë, pra nuk ka marrë trajtim, nuk orientohet vetë martesës, sepse pikërisht ky kufizim mendor bën të mundur që personit të mos jetë i përgjeshëm për të hyrë në martesë me dikë tjetër dhe për të krijuar familje. Nëse ne nuk kemi struktura sociale të cilat bëjmë vlerësimin e drejtë që këta persona të mos orientohen në martesa. Po. Sigurisht që zotëria mund të ketë një specifik ose mund të orientohen në martesa, po të paktën mundet shumë mirë planifikimi familjar të kenë një lloj kontrolli, ndoshta të vazhdueshëm nga një ekip multidisciplinar, për të mos sjellë në jetë pasardhës ndoshta. Patjetër, të bëhen mbështetur nga aspekti ekonomik, se një person i cili ka vështirësi ekonomike dhe ka probleme të shëndetit mendor, automatikisht do shkojë në spital. Po janë martesa të pamenduara dhe të pastuduara atë mund. Patjetër, pra gjithkush ka të drejtë, domethënë të ketë një partner ose partnerë. Patjetër kur ti je i aftë për të kuptuar se pse realizohet martesa. Se them, mos kryera marrëdhënieve seksuale të këtij target grupi mund t'i bëjë edhe më shumë agresiv ata. Ka ose mund ta rëndoj shëndetin mendor të tyre. Ata janë vendet e zhvilluara apo i orientojnë, pa nuk e orientojnë as pak si puna jon në martesa, pra ata. Jo në martesa, në bashkëtesa të paktën. Duhet të jenë te mase të kontrolluar, të trajtuar, pa do të jenë në trajtim. Ne nuk flasim në asnjë moment për trajtim. Ne e shohim si rehabilitim, po themi ekonomik, pra ne e martojmë një person që ta heqim nga vetja, po themi si familje dhe ta japim diku tjetër që të krijojë një lloj pavarësie ekonomike. Po me të njëjtit person të njëjtit kategori, po, dhe duke krijuar me këtë lloj vështirësie, sigurisht që jo vetëm krijojmë vështirësi ekonomike, patjetër sepse dhuna është rridhoi duke mos u kuptuar me njëri tjetrin, automatikisht që do të krijojmë probleme të kësaj natyre. Thua që dhuna në rastin konkret nuk janë kuptuar mirë me njëri tjetrin apo edhe për shkak të cilësisë së jetesës, ëh?
Pushtetësia e tjesës vjen pikërisht nga cilësia e gjendjes mendore. Pra një gjendje mendore, cila nuk është e aftë të arsimohet, të punojë, pa të krijojë pavarësi ekonomike, nuk mund të hysh dot në martesë. Po mirë, janë munduar të mbijetojnë, qoftë edhe për arsimimin, qoftë edhe për punën. Se zotria e tha dhe avokati, shkonte dhe pastronte varrezat, e kupton dhe dikush i jepte para për lëmosh. Pra siguronte një farë të ardhmë, mundohej me atë të tjetër, po nuk punonte dhe vajza shkon në shkollë. Nësa e dhe të një shkolle private, duhet a themi këtë gjë, që ka humanizmi në mes për të... Komuniteti, po, ka një humanizm për t'ja marrë vajzën në shkollën e tyre, por që bullizohet. Vajza është rezikuar, sepse janë dy prindër të cilët nga komuniteti, pse këta persona pikërisht kapen nga personat të cilët ka një lloj precedence, sepse e din pa mundësin që këta fëmijë kanë për të mbrojtur nga familja, ja din specifikën e shëndetit mendor, dhe këta pasaj janë pre, po themi fëmijë janë pre e çdo lloj abuzimi të mundshëm. Dhe kjo është specifika në raport me shëndetin mendor, pra kur ti nuk e mundësi të kuptohesh me një partner, jo më përgjegjësia që është në raport me fëmijën, sepse ti nuk arrin dot të kuptosh se çfarë rreziku ka fëmia pikërisht nga kjo gjendje. E prandaj është komuniteti dhe prandaj janë shërbimet sociale, pikërisht për analizuar pasojat që vijnë pasojat sociale, jo vetëm aspekti ekonomik, që është kryesori që një person të ketë mundësi të zhvillohet mendërisht. Po si ka mundësi që ka mbetur jashtë vëmendjes institucionale kjo familje? Po si këta mund të ketë shumë familje? Jo, dakord, po ja ku është vaqari avokat. Por derisa vajza është marrë dhe duhet falendëruar shkolla private në cilën ajo studion dhe është në vëmendjen e kësaj shkolle private, vetëm me vetëm për ta arsimuar këtë fëmijë, si ka mundësi kur gjithë komuniteti zonës e di, besoj se edhe institucionet e din, se këta banor kanë reaguar erpaseri nëpër institucione. Kemp jo, pension invaliditeti, burre grua. Unë mendoj që nuk ka shkretë në gjenje, as kjo, asistencë sociale. As kjo nuk ka shkretë në gjenje atë shtëran, dhe as vajza me jo, që nuk do të jetë në gjenje ta. Pra pambetje të moderuar, mund të themi të letë të moderuar. Shumë aftë, shumë aftë. Shumë aftë për të komunikuar, këto nuk e diskutojnë. Pa mërësi se shka shkollë e kështu, po ama e ka atë botën e vetë që ku është e keqe, a ku është e mire. Pra, din të ndaj të keqen me të miren, dhe ashtu dhe tjetë dhe vajza. Po vajza si shduket nga që ka shku të shkolla dhe e kanë pa me sy tjetër dhe ashtë friksu. Po pa tjetër, për shkak edhe të varfërisë të nuk është se zonja apo themi nuk kupton dhe nuk merr mesazhe. Ideja është si i rritur të kuptosh përgjegjësinë dhe cilësinë e komunikimit me një person tjetër që ka akoma më shumë dhe një specifik dhe akoma më shumë vërsi ndaj alkoolit. Prandaj cilësohet vështirësia në raport me shëndetin mendor, sepse avokati tha drejt që ne ecim shumë përpara në raport me ligjet. Por që ligjet të gjejë zbatim kërkojnë struktura sociale, sepse këto janë probleme, po themi sociale, që kuptohet natyrshëm që nuk mund të reagojë një shoqëri në momentin e fundit që është dhuna fizike. Pra, mund të vetë kuptohet, mund të parandalohet pra dhuna fizike ndaj zonjës, duke marrë në konsiderat që janë dy persona me specifika të shëndetit mendor. Dhe automatikisht logjika apo themi shkencore të çon që do të kemi vështirësi qoftë me njëri tjetrin, do të shkojnë deri në dhunë po themi fizike, sepse dhuna psikologjike është shumë e vështirë, është shumë e fshehur dhe ne nuk kemi struktura kaq të specializuar, qoftë në kontekstin social, për të hetuar, për të analizuar se çfarë mund të fshihet, po themi, mbas kësaj familje që i ka të gjitha specifikat për mund të zhvillojë çdo problematikë. Unë dua të ndaloj në fakt tek familja dhe tek rasti konkret, thash vazhdimisht për këtë familje ndër vite më vinin denoncime dhe asnjëherë kjo familje nuk ishte finalizuar për të qenë pjesë e kësaj studie. Ama nxjerrja atyre pamjeve që dha regjia pak më përpara dhe e kërkoi vazhdimisht i kemi këto pamje, po këto pamje janë bërë shumë virale ditët e fundit në rrjetin social TikTok. Dhe këtu pastaj u finalizua ardhja e kësaj familje në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Pra unë i njoh ndër vite. Por problemi është që nga prindrit ne kemi kaluar tek një adoleshente, tek një vajzë 14 vjeçare. Nuk janë marrë masat vite më parë, por jemi pikërisht në momentin kur menjëherë jo vetëm për shkak të kushteve të vështira ekonomike dhe se si duhet të marri zonja kemp, por njëkohësisht edhe si viktimë dhunës në familje, t'i jepen ca të ardhura sepse është tashmë kjo krye familjara pikërisht nga njësia administrative, por duhet marr masa edhe për këtë 14 vjeçare, e cila po e bën arsimin e detyrueshëm. Por çfarë do ndodhi me vajzën për ta vazhduar më tej arsimimin e saj, sepse mbaron sistemin e detyruar, klasën e 9 dhe minimaturën dhe çfarë do bëhet më pas me të?
se ajo do përballet me të tjera kushte. I themi të gjitha këto vetëm pas pak sepse heshtja gjatë gjithë këtyre viteve në kanë sjell në këtë situatë nga dy persona kemi tre persona dhe një adoleshente që vuan. Tashmë ndjekim publicitetin dhe rithemi një herë në studio. Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi në pjesën e tretë të fundit të këtij emisioni dhe merr fjalën më një herë psikologja jonë Ksena Qirici. Gjatë kësaj hapësire publicitare kemi mësuar dhe shumë detaje të tjera, por gjatë momentit që ky rast ra në dorën tuaj më një herë fillove dhe ti me institucionet paktën marrje në mbrojtje që të mos zbullizohet më 14 vjeçaria dhe të japim asaj të gjitha hapësirat që i duhet. Menjëherë më duket se je lidhur me Agjencinë Shtetërore për të Drejtat dhe Mbrojtjet e Fëmijës. Çfarë ndodhi? Si denoncove këtë rast? Më thuaj pak dhe çfarë mundet të bëjnë këta në të ardhmen? Në lidhje me vajzën fillimisht, pastaj edhe me njësinë administrative, me administratorin, që të lidhemi deri në fund të emisionit dhe të japim një ndihmë. Konkrete se kemi krye familjar apo jo avokat, tashmë i takon edhe një tjetër për llogaritje si viktime dhunës në familje. Sigurisht në gjithë të histori e rëndësishme është që të mbrojmë interesin më të lartë fëmijëve dhe si agjenci sigurisht gjithmonë gjen në çdo rast që kanë bashkëpunuar gjen mbështetjen e plot për të mbrojtur interesin më të lartë fëmijëve sepse janë fëmijë që në të gjithë zhvillimet që kemi parë janë tepër të rrezikuar, sëmos nga abuzimet e natyrave të ndryshme. Pra siç e theksoni edhe ju, nisni 3 vjeçar, por vështirësia apo dyshimet e mia profesionale, fakti që nuk shkon në shkollë, fakti që është bullizimi, pra shkon nuk dëshiron, dhe shkon me hope në shkollë, pra, nuk dëshiron. Sigurisht diçka e bezdis, për te bullizimit, diçka e bezdis në vajtin në shkollë, pra gjatë kohës që shkon. Dhe e rëndësishme është të marrim të gjitha masat, në të gjitha format e mundshme që në momente caktuar të mos e kemi pre e një abuzim të një forme tjetër, sepse rrezikohen tepër. Dhe do ta ndjekim edhe punonjësin e mbrojtjes së fëmijëve me gjithë po themi strukturat, në cilat besoj diçka mund të kenë bërë deri më tani, por do të shohim se deri ku kanë shkuar dhe cila është vështirësia, sepse vetëm ato kushte ekonomike është e vështirë që një person të rritet dhe të zhvillohet, po themi ashtu si ne duam për të përgjeshëm. Kush janë frikat më të mëdha nga ty si psikologe në lidhje me 14 vjeçaren? Duke marrë në konsiderat në lidhje me karakterin e saj, frika më e madhe është abuzimi. Abuzimi, po themi, abuzime seksuale, futja në rjetet, po themi, të trafikimit, vetëm këto janë frikat më të mëdha, sepse kemi parë që personat e kësaj natyre gjithmonë gjuajnë, në thënë kështu, persona që kanë probleme. Po në personalitetin e 14 vjeçares në raport me të tjerët, me bashkëmoshatarët, qoftë edhe me nënën, me prindrit, me të afërmit, me banorët e zonës. Sigurisht mungesa e sigurisë në vetvete, një vlerësim i ulët, që gjitha këto janë elemente shumë të rëndësishme për të përballuar gjithë presionin që has ajo si adoleshente. Pra, vlerësimi i saj për veten, sigurisht mendoj që do të ketë me shumë vështirësi, duhet marrë në konsiderat, po themi, niveli i zhvillimit si rezultat i bashkëtesës, po themi, me dy prindër të cilët nuk kanë mundur ta mbështesin në asnjë moment në zhvillimin e saj. Nxjerrja nga ky kolaps varfërie sa do ta ndihmonte 14 vjeçaren? Pa tjetër që është shumë e nevojshme, që një person të zhvillohet, të ketë mundësi, të rikuperohet në aspektin mendor, e rëndësishme është të plotësohen kushtet ekonomike, sepse ato janë një faktor shpesh që e lën individin në mungesë zhvillimi. Dhe aspekti ekonomik, mbështetja, një jetesë në kushte normale, sigurisht krijon mundësi që çdo rehabilitim i formës psikologjike dhe sociale të zëri vend, sepse ti mund të kryesh shumë rehabilitime të ndryshme, ndërkohë që ajo vuan probleme ekonomike dhe nuk zë vend asnjë lloj rehabilitimi social. Mua më vjen mirë që ka pasur sensibilizimin e një shkolle private për ta marrë vajzën në gjirin e tyre dhe për ta integruar, por më sa duket ajo nuk po integrohet në raport me të tjerë për mënyrën se si ato vishen dhe sillen apo çfarë konsumojnë gjatë orëve të mësimit, gjë që vajza nuk e ka mundësinë dhe i është gjendur pranë mësuesja duke i blerë her pas here edhe veshjet. Është vërtet ky cilësim sepse kur ne ndërhyjmë në forma po themi të shkëputura, sepse këto janë rehabilitime që kërkojnë një ndihmë sociale zinxhir, jo të shkëputura. Pra, nëse ajo do shkojë në shkollë, sigurisht që ti e merr me mend që një person i cili nuk ka mundësi, qoftë të ushqehet, qoftë të vishet, sigurisht që do të vihet po themi në pamje nga pjesa tjetër dhe sidomos një institucion që mund të ketë fëmijë që kanë nivel ekonomik edhe më të lartë. Dhe prandaj është e rëndësishme të gjitha këto gjëra nuk janë të vështira për të kuptuar apo për të parashikuar. Është pamundësia jonë sociale. Pra, ke nevojë që në
momentin që ti kupton që ka këto specifika, është një zinxhir i tërë social që ne mos arrim në formatin e denoncimit. Çfarë prodhon pikërisht në karakterin e një adoleshenti, siç është vajza 14 vjeçare, të jetosh midis dy botëve, atë të shkollës private ku shikon bashkëmoshatarët e tu dhe që mësuesja mundohet të të integrojë edhe ty dhe të jesh e barabartë me moshatarët dhe rikthimi pastaj në ato kushte të një skamje që unë nuk e di, mesjetare mund ta them. Patjetër, mëshira ose po themi fakti që person dihet dihet keq, pra dihet keq, shfaqet me çfarë manifestohet, me doza ndoshta agresiviteti ndaj në të gjitha format, pra një person i cili arrin të kuptojë që nuk përshtatet me komunitetin, sepse ka disa vështirësi, patjetër që mund bëhet edhe agresiv, sepse ideja që do ta përballosh në një lloj forme, nuk e përballon dot nga historia familjare dhe automatikisht ose do largohesh, nuk do shkosh më në shkollë, ose do bësh atë. Mund ta kenë valvulën e shkarkimit këta adoleshent, ku mundet ta? Në çdo lloj ambient, në familje, në çdo lloj ambient që i stimulon, apo i ngacmon këtë lloj vështirësie që është familja, gjithashtu është shkolla, pa dy ambientet që ajo frekuenton, ose në komunitetin ku jeton. Pra mund ta ngacmojnë dhe atje dhe mund. Kështu që hapi i parë është për ta nxjerrë nga kolapsi i varfërisë. Patjetër, patjetër. 14 vjeçare dhe më pas të gjitha hapat e tjerë. Patjetër. Avokat, nuk marrin pension invaliditeti burrë dhe grua si invalid të shëndetit mendor ose të paaftë për shpunuar, nuk e di se si, ose nuk stimulohet nga njësia administrative për të gjetur një punë, çfarë do lloj pune kryefamiliares, por tashmë e kemi viktimë të dhunës në familje që i takon diçka më tepër në lidhje edhe me asistencën sociale për 40.000 lekësh ja ta marrin. Tani, një përgjithësi e ka dhe komun, ajo po, njësia administrative e vaçare. Pse, sepse, pse ka kualifiku të kë VKM-ja 587-2019 për 40.000 lekë, ku në një kosë punon asë njëri, dhe fare mirë mund të kalon të tek ndime ekonomike me 8.000 lekë, të reja, 80.000 lekë djetra. Po pëse se ka bëngën, pëse si ka rëndën me në fare. Tani, unë jam shumë skeptik për gjitha bashkitë e Shqipërisë, jo vetëm bashkinë e Tiranës, po gjitha, aty ka vend për një hetim shumë, shumë të malë. Sepse nimat ekonomike shpërndahen leku villet dhe ashtë me prova këtë që themun, dhe nëse do hynë të bajnë një kontrol të përgjithshëm, do e kuptojnë mirë se çfarë leku çarkullon në për nima ekonomike, nima sociale, edhe nima që japin vetë bashkit në rastet të emergjencave për nima të kësaj natyre. Pra, kjo familje duhet merret me njëherë në mbrojtje nga njësia bashkiake, njësia administrative, vaçan. Dhe duhet majnë edhe përgjësi, paktën morale, nuk thëmë përgjësi ekonomike, përgjësi morale, kur kë a ba një publikim kaq i gjatë në TikTok, në rrjetet sociale, dhe po ta pyesim, nuk ka shku në njëherë në një bashkisë atje. Mund ta pyesësh njëherë, ka ardhur në një bashkisë për të qenë. Këto ditë, mbasi ke denoncuar burrin për dhunë familja, ka mbritur dikush nga komuna, njësi administrative? Po, një. Ka ardhur, kush ka ardhur? Kish jam. Si? Vetëm të TikTok-u nga 20. Jo nga TikTok-u, edhe në TikTok të këtyre videove. Nga njësi administrative, nga komuna, ka ardhur? U ka sjell gjë, kush? Ju ka sjell dikush diçka nga bashkia? Nga bashkia. A, Gendi po një kutim ushqimi. Si? Gendi. Gendi është Gendi. Kryetari i njësisë administrative, çfarë ju ka sjell? Ushqim po. Vetëm ushqime, paketa ushqimore. E një frigorifer. Edhe një frigorifer. Shumë mirë, paktën janë vënë. Janë vënë. Po mbas shpërndarjes në TikTok apo? Po. Për këtë ka kota apo prum? Ka para 2 vjet shumë. Ke thënë më që të shumë. Gjithsesi jemi në kushtet kur kjo duhet marr në mbrojtje kjo familje. Duhet marr, duhet kushtohet një vëmendje jo vetëm bashkia, edhe institucionet tjera, edhe ato të shoqatat që mund të animojnë kuptimin e vjet. Sepse gjendja e saj dhe bashkimi i këty në kësaj martese është pra një diskutim që e shprej edhe psikologja që të bashkohen dy vetë të kësaj natyre, këty në kushteve.
automatikisht do pjedhin një të tretë. Unë që banorët e zonës gjithmonë në njësinë administrative kanë ngritur zërin e tyre pranë njësisë administrative. Po prapë kemi në këtë kusht, zonja thotë që administratori ka sjellë një frigorifer dhe paketa ushqimore. Gjithmonë jemi drejt. Ajo kryesore është të kalojnë në ndihmë ekonomike me 80.000 lekë, paktën minimumi, urgjentisht. Okay. Se s'ke pse e manë, se s'ja shkushën punë, nuk punon njëri. Jemi drejt për së drejti me njësinë administrative, me kryetarin, me zotin Gentian, me cilin ka komunikuar pak çaste më pare dhe kolega ime Anila Kmataj. Do të na duhet zëri zotit Gentian drejt për së drejti në studio, nuk po e hap telefonin. Për të komunikuar ti avokat drejt për së drejti, për të marrë masat e me një hershme, të pak të kanalizimin në një tjetër ndihmë ekonomike. Po, mos të ketë për këshu asistent sociale, mos të ketë një për sociale. Po, për moment. Lidhemi dhe i themi Gentianit se kush është numri telefonit dhe çfarë kërkojmë, që jemi drejt për drejt me të, po? Pra, ajo që është kryesorja, mos të kalojnë tek ndihma sociale si pas VKM-s 587-2019, po të kalojnë ndihmë ekonomike në brejt 8.000 lekësh. Minimumi, gjaja që e ka ndorë vetë njësia administrative vaçaret. Po. Pra, kualifikimi i, ose ti gjenjë një pun dikuj që të dalin pun, ajo mund punoj shumë mirë pastruse, sa shumë aftë, shumë e kjartë, shumë e këthjelët për të punu, dhe ti apin edhe këtë 20-in, pra ma dhe të fusit pun. Po, mjeku familjes, duat futëm pak në rol përsa i përket prapa mbetis, së moderuar që zonja kanë. Nuk ka se ka pësu kjo, kjo ka lindur. Ka lindur, por Eksena mund të thotë shumë mirë që ajo me disa komisione multidisciplinare edhe mund të përmirësoj, dhe mund të reduktoj prapambetje i saj. Arsimimi është një nga format, pra nëse ka një prapambetje dhe të nuk mund të kthehemi 28 vite më parë, por si do qoftë, mundet edhe tani. Pa tjetër, nëse ka, kjo është vështirësia tek ne, nuk është se kemi ende strukturat të natyrë që të ta rehabilitojnë nënën. Pra, kjo gjë duhet kishtë ndodhur shumë më herët. Arsimimi i jep mundësi që kjo lloj prapambetje të mos kthehet në e thellë, pra të mos bëhet e thellë, dhe të ketë mundësi që të punoj diku, pra të angazhohet gjatë ditës. Pra, dhe këto janë hallka që ndiqen në raport me shëndetin mendor. Pra, pasi ti ke siguruar minimumin jetesën, aspektin ekonomik, mos jetojnë në kushtet e kësaj natyre, sepse në vetvete kushtet e kësaj natyre automatikisht e thellojnë gjendjen e shëndetit mendor. Pra, nëse do arsimohej, do kishte mundësi të punonte, të kishte marrëdhënie me të tjerët, sigurisht që mund të flisim patjetër. Socializimi pra i nxjerr nga ky gjendje që. Pra, nuk e thellon, sepse duke qëndruar të parësimuar, e thellon akoma më shumë. Dhe e hyr në një martesë të kësaj natyre, sigurisht që e agravon, sepse ti merr përgjegjësi për të hyrë në një marrëdhënie me dikë tjetër, i cili ka një specifik. E vetëm specifik, me sa kuptova, ishte alkoli. Nuk e di se çfarë specifike tjetër mund ketë zotëria. Po, diagnostikimi i sakt, pra, kur themi tek doktori i familjes, tek mjeku i familjes, diagnostikimi i sakt i njërit apo të tjetrit. Dalja edhe përpara një komisioni mjekësor për të marrë edhe pensionin e invaliditetit në qofse do t'i duhet kësaj familje. Funksiononin e gjithë struktura, pra, mjeku ka një diagnozë dhe kupton që, po themi, ky person ka hyrë në marrëdhënie. Automatikisht i vendos, po themi, në DNA-n struktura sociale që të kuptojnë se si ky person do hyjë në marrëdhënie. Pra, nëse do funksiononin të gjitha strukturat në mënyrë profesionale, duke ditur kur e ke një specifik shëndetit mendor, po edhe kur nuk ka një specifik, pra duhet patjetër të reagojnë strukturat të gjitha për të, po themi, për të parandaluar. Dilema ime është çfarë do bëhet me vajzën nesër, pasi ajo të mbarojë edhe minimaturën dhe klasën 9-vjeçare. Çfarë do bëhet? Ai ka parashikuar faktikisht shteti mbas një vendimi të Qytetit Ministrave dhe thotë që për çdo institucion që ka mbi 20 punojës, pra duhet të ketë punësuar një nga këta. Qoftë shteti, qoftë ministria, qoftë... Po nuk i shikojmë zbatuar, asë në shtetë dhe asë në privatë këtë tani, gjë. Ka, por jo asë të kontrolushme. Po të ishin të kontrolushme këta nga institucionet shtetërore, automatikisht që gjithë këta dhe ishin punësin. Numëri i tyre nuk ashtë e që malë sa pretendojnë. Pra numëri i tyre është një numëri... Po në qëllëset do integrohet, pra në këtë, do arrishim që
nuk është vetëm shkolla, po, allë ajo integrimi për ditë me disa njerëz. Socializimi pra, po. Pamarësisht se është vetin inferior e kështu, po. Kontakti me njerëzit do ta ndihmë. Takimi me njerëzit që mund të rehabilitohet, mund ta kuptojnë, mund të arrijnë në diçka tjetër, sepse duke marr pagesën hyn në një botë tjetër. Po kur s'merr pagesë, shkon e merr 40.000 lekë, harxhon rrugës sa vjen te shtëpia, i pin rakij rrugës. Pra, është një diçka që nuk ka një zgjidhje. Dhe gjatë hapësirës publicitare i bëri një pyetje e zonjës në lidhje me bashortin. Do ta doje të dënuar në burg apo do doje që ai tashmë e mori dënimin e tij dhe të rikthehet në familje? Çfarë përgjigje të dhanë? Ajo vat një përgjigje që ta rrespije se ku ka gjetë kjo gjëjala rrespije, ma ka thënë avokati. Tani kam edhe një gjë sa shumë e rëndësishme, me thënë drejtën, po ti sjellin këta 35.000 refugjata që janë ata të në Lezhë, tu japim nga 40.000 lekë aty ne. A do rrinë ta mon Shqipëri? Asti s'do rrinë, gjithë do iktin. Më thënë, janë më kejse se refugjatët e marveshjes. Po da të s'do rrinin. Nuk do rrinin kur? Jo, në botë. Po si kanë mbjetuar? Pra, themi që është për të përshëndetur edhe komuniteti zonës ku jetojnë. I kanë dhënë 1.000 lekë, 2.000 lekë, i kanë dhënë i gjanë. Por normalisht ati ja kanë frenu burit, sa ja kanë frenu dhënjën e 1.000 lekëshit, sepse kanë marrë në qafot. Ikos mos t'ja japë ti, t'ja japë zonjës, sepse a i shkon e pinë raki. Po. Pra, janë, e kanë kuptu edhe zona aty, sepse po t'i aftekë aty, atë e qënë vetëm në lokal, për t'pira ki. Njësia administrative ju thashë që është vënë në DNI, kam komunikimin e kolegës tim Anila Akmataj me kryetarin e njësisë administrative, përshëndetje Anila, me çfarë mund t'ju ndihmoj, dhe pasi Anila i ka shpjeguar gjithë shka, thot, po e di si rast dhe ka qënë problematik bashorti, por ndim konkretet, drejt për drejt, ende nuk e kam një përgjigje nga kryetari njësisë administrative, se çfarë do bëhet me këtë zonjë, por edhe me vajzën e saj adoleshente. Të paktën 80.000 minimumi ta kaloj në një dhe ndihmat e drejtë për drejtë të gjithë atyre që e kanë parë rastin në TikTok, por po shikojnë edhe transmetimin e emisionit të sotëm. Askush nuk më foli në lidhje me vajzën, çfarë do bëhet me vajzën mbas qershorit? Duhet bërë diçka me këtë fëmijë. Patjetër që kërkon një lloj vlerësimi, qoftë shëndetit mendor se sa është në gjendje nëna të kujdeset, po themi për një të mitur. Dhe kjo është e rëndësishme të bëjë një vlerësim shëndetit mendor për të përcaktuar përgjegjshmërinë që ka nëna dhe pastaj ka kemi struktura që marrin në mbrojtje fëmijën, sepse nëse nëna e ka të vështirë të kujdeset për vajzën, për ta mbrojtur vajzën nga gjithë rreziqet e nëmundshme, po këto e bëjnë, po themi, specialistët këtë lloj vlerësimi të gjendjes së saj mendore, e patjetër merret në mbikëqyrje në mbrojtje të institucioneve të cilat kanë mundësinë dhe aftësinë e nevojshme. Ajo duhet vazhdojë arsimimi. Mua më vjen mirë që zonja Violeta, edhe pse pas një klasë shkollë vet, nuk e di në lidhje me bashortin a ka bërë apo jo ndonjë klasë shkollë, e arsimon vajzën. Apo jo? Kjo është e rëndësishme që ka kërkuar arsimimin e saj, pavarësisht se si ndihet vajza. Si duhet vazhdoj ky arsimim? Çfarë duhet bërë me vajzën? Patjetër që duhet të ketë për të diagnostikimit, ëh? Patjetër duhet të ketë mënyra të ndryshme sepse ky lloj distancimi që ajo ka bërë nga shkolla, për shkak të gjendjes së saj, duhet të integrimi i saj. Patjetër, duhet të ketë struktura që e nxisin dhe krijojnë kushtet e nevojshme që ajo të mos e braktisë shkollën për arsye të ndryshme, sepse do sa më shumë ajo rritet, sigurisht aq më shumë e ndjen dhe kupton këtë lloj vështirësie dhe prandaj ka struktura të nevojshme, cilat i nxisin siguri dhe mbrojtje për të vazhduar arsimimin, për të krijuar bindje dhe idenë që arsimimi është e forma e vetme dhe më e mirë që ajo të zhvillohet edhe pse në këto kushte kaq vështira. Tani vetëm shkolla dhe ama. Këto dy janë persona të cilët mund ta rehabilitojnë për të paraqitur. Shkolla deri në qershor, avokatë, shkolla private, sepse pastaj vajza do vazhdojë sistemin e mesëm. Po. Dhe ne duhet ta shtym drejt një arsimimi cilësor dhe të mirë. Edhe profesional. Po, edhe profesional, po patjetër. Dy mundësitë, nuk ka asnjë mundësi tjetër sepse edhe ato levizjet me telefona, me fejesa, me martesa janë shumë të rrezikshme. Pra e kanë fut një botë tjetër, e kanë zhduk nga linja njerëzore dhe e kanë kalu në një anë tjetër, pra që se ajo ka komuniku, nuk e se s'ka komuniku. Dhe mos komunikimi tani varet se qa faze ka, dhe në qa faze ka qenë ajo në komunikim me personin.
Kuptoj. Edhe kjo duhet të mbajtur në mbikëqyrje. Gjë që nuk ja bën dot nëna, duhet ta mbyll. Po, për ta mbyllur sepse e shfrytëzojnë pikërisht i ofrojnë mundësi ekonomike për të larguar. Pra i ofrojnë ato çfarë ka nevojë, mbështetje ekonomike dhe pastaj e shfrytëzojnë në një formë tjetër. Pra i sigurojnë, pra këta persona i sigurojnë një lloj mbrojtje. Po oferta për martesë një 23 vjeçari ndaj një 14 vjeçare është e dënueshme. Është vepër penale. Por vajza është treguar në shkathë duke i bërë bllok këtij personi. Gjithsesi, unë ju falenderoj që isha në këtë studio. Do doja diçka të fundit. Zonja Violeta, çka ke menduar për vajzën? Do ta vazhdoj shkollën e mesme ajo? Po, do vazhdoj. Do ta vazhdoj. Po. Kjo thotë, ç'thot vajza? Po vajza vetë çfarë thotë? Ja do vazhdoj thotë. Do ta vazhdoj thotë edhe vajza, është vendosur ta arsimohet apo jo? Ti çfarë kërkon sot nga kjo studio? Për çfarë keni nevojë ti sot? Në mëshirën e kësaj. Ne na bie uri se ju gjithë merrna nuk më kanë dot gjum. Pra çfarë bie jashtë futet brenda. Duket më nga bota, bëni ujë. Duket kamerë. Edhe ju flini në lagështirë, në shi, pothuajse. Ato ulja do si cina se ja se do gjeni, ende laja, trokë laja. Po mirë, njësi administrative nuk ka mundur të ju riparoj këtë banesë të paktën, të keni kushtet që mos bjerë shiu brenda asnjë lloj gjëje. Ta po gjithë nuk mund bosi jo. Asnjë gjë. Në sobë garat nuk mos të lloj. Po ti, a ke mundësi të punosh vetë? Në qoftë se të jepet një punë, qoftë si pastruese, një punë e moderuar, e lehtë. Ke mundësi? Jo, ja, në pastruese bëj se punë tjetër. E bën pastruese. Një pastruese kështu. Zoti Shaban, ti çfarë kërkon për vajzën dhe për mbesën? Që atë unë kërkoj të gjithë një gjë është shumë më gjen e dëmë nuk ka asnjë gjë, hiç asnjë lloj tarë, nuk ka hiç fare. As banja. Ja, si nuk kam as banja. Gjatë këtyre ditëve nga TikToku ju kam mbritur ndonjë ndihmë? Nga shpëndarja në TikTok? I gruar, pa ke dije që ka mund që i pronë se gjona. Aso shimë se gjona. Vetëm ndihma këshu. E më shimë. A bukësat të bukësat e kuptoj. Ska se. Unë ju falenderoj, do jemi në kontakt vazhdueshëm së bashku, se çfarë masash janë marrë, duke falenderuar gjithë ata që na kanë ndjekur drejt për së drejti. Bashkë takohemi nesër në mesditë.